Znači, ko bi tu sa Gijenim Kobo za me dorko? Si, pa sve njeli tim kako, mi se kako ne politik, gjindet koha. Ndoshta jo për të reguluar, ose për të marrë parasysh do vredi një ndërë të në Partitë e Vogla, një ndërë moment që ne kemi firmosur dhe kemi partitur pranë kuvendit, por të pakën ato që janë esenciale. Si që është për shumë dhe numërimi elektronik, sepse numërimi njësi që si që bëhet, nuk është drejt, dhe vota mund të deformohet. E numërimi elektronik, besoj që çdo njeri në të merita, pra çdo parti politike. Pastaj listat të jenë të hapura të nuk ka, nuk e përnë koha. Kjo është për vetëm të thjesht problem në konceptimi. Unë gjithkoj që partitë në dha nuk ka interes në në listat të hapura, për është se ndoshta ndë një i preferuarit të mund ngejë jashtë listave nëse futët nga në njërës tjerë. Por me listat mbyllura mendoj që devijohet vota, po dhe nuk e di për të voton, voton për subjektin politik, por personin cili shkon në parlament nuk e njëjë. Në rrasin e partive të vogla, puna është ndryshe, sepse duke qenë që pretendimit janë për një apo maksimum i 2 deputet, njihen personet dhe po thyrë se sistemi është majoritar për partive të vogla. Kështë partive të dha, unë gjykoj që ka shumë parlamentarët si të fshihen pas i listët të mbyllura. Pra dhe, fakte në këto të momente, për listët hapur, edhe për numërim elektronik, mendoj që nëse ka vullnet politik, është që realizohet. Por në fakt duke se Partia Demokratike po shqyton dy mundësi. E para është që duhet protesta për qeverisë dhe e dyta është të bëjë votë parlamentit. Ju si është kjo? Unë gjykoj që duhet të dihen që të gjitha rrugët në mënyrë që të sigurohen zgjedhjet e ndershme, sepse ato janë guri i themelit, fund fundit i ndërtimit të një rendi, qoftë edhe të qeverisë ardhshme. Kështu që nëse nuk sigurohen se të vjerë ndeshme, rrezikohet çdo gjë. Por mendoj që bojkoti duhet të jetë opsioni i fundit që mund të mendohet në opozita. Bojkoti i parlamentit, për arsye se në parlament ke mundësi të bësh oponens, të debatosh dhe të gjesh rrugë dhe zgjidhjes. Nuk e di, sepse nuk kam qenë takim me grupin parlamentar Partisë Demokratike, kështu që më të amon nuk e njoh, nuk e di shprehen, ose vendimi si është marrë, jam njëmë dhe në rrëmjet në medjave, por gjykoj që edhe Pasha duhet të eqëpërëm të mënyrë, që do të ndjenim protestat, debatin parlamentar, gjitha rrugë demokratike, dhe bojkotin e kërish dhe jetë një vendimi sforcuar.